ndodhur në Vlorë së bashku me ministrin shqiptar të mbrojtjes Niko Peleshi për të ndjekur shërbimin e madh ushtarake amerikane Defender 21. Ambasadori amerikan Yuri Kim nuk mund të shmangte pyetjet mbi temën që ka mbizotruar tre ditët e fundit opinionin në Shqipëri. Vendimin e sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken për të ndaluar hyrjen në territorin e Shteteve të Bashkuara ish presidentit dhe ish kryeministit shqiptar Sali Berisha për shkak të korrupsionit në shkallë të lartë. Zonja Kim deklaroi se nuk kishte çfarë të shtonte asgjë asaj çfarë kishte thënë vetë sekretari i shtetit, por insistimi të gazetarëve ajo ju përgjigj duke thënë se mesazhi është se Shqipëria po ndryshon, është një antare NATO-s, do të jetë antare e Bashkimit Evropian. Shqipëria është një aleate dhe një mikë e Shteteve të Bashkuara. The rule of law must prevail. Shteti ligjor duhet të mbizotroj. Duhet të jetë një vend i pastër dhe një vend i pasur. To get there no one can be above. Për të arritur aty, askush nuk mund të jetë mbi ligjin. Ditëve të pandëshkueshmërisë duhet t'ju vi fundi. Një ditë më parë, ish kryeministri Sali Berisha njoftoi se ka vendosur të hapë një proces gjyqësor për shpifje ndaj sekretarit amerikan të shtetit Blinken. Për arsye të cilat janë tërsisht të panjohura për mua, sekretari i Departamentit të Shtetit të Shteteve të Bashkuara, zoti Antony Blinken, ka publikuar dje pa asnjë paralajmërim dhe në mënyrën më të papritur, më shpifse, vlerësime të gënjeshtërta për personalitetin tim. Një zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit i tha dje zërit Amerikës se nuk janë në dje një të ndonjë padije gjyqësore, ndërsa nga ana e saj sot ambasadorja Kim u tregua gati mos përfillse ndaj një çështje të tillë. I have no idea what you're talking. Nuk e kam idenë se për çfarë po flisni. Zoti Berisha shpjegoi se ai ka angazhuar një ndër avokatët e njohur francez, batonier Jean-Yves Le Borgne, dhe se padia do të ngrihet para gjykatës korreksionale të Parisit për shpifje publike. Në sistemin e drejtësisë franceze, gjykata korreksionale është thjesht një nga tre dhomat të cilat përbëjnë gjykatën e shkallës së parë. Si e tillë mbetet e paqartë se çfarë klauzola do të mund të shfrytëzoheshin për të hapur një proces ku asnjëra nga palët, as paditësi dhe as i padituri, nuk janë shtetas francez dhe kur asnjë element i çështjes nuk lidhet me Francën. Edhe eksperti amerikan i së drejtës ndërkombëtare, Paul Williams, profesor në Fakultetin e Drejtësisë në Universitetin Amerikan në Washington, i tha zërit Amerikës se sekretari i shtetit Tony Blinken gëzon imunitet për veprimet zyrtare. Në Shtetet e Bashkuara, gjykatat nuk ndërhyjnë në politikën e jashtme. Nuk e di se çfarë do thoshin gjykatat franceze, përveç se që kjo është një mosmarrveshje midis një jo shtetasi dhe një shteti të huaj, kështu që ata nuk do të kishin jurisdiksion mbi një çështje të tillë, nënvizoi zoti Williams. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.